Doktor shkence edhe Nga këta emra që i kam unë, kë e kishe vendosë si udhëheqës të LDK-s? Të tjerë, do me thënë vetëm këta, se as nuk jam vlenë Lutfia, as Vjosa, as Lumira, su këta kanë bo para, ose Ismail i PDK-s, këta kanë bo para, këtyre si intereson politika ditore, ose populli nuk intereson, do me thonë, taksa paguesi nuk intereson, intereson vetëm kapitali vetë ku mujtë me arrit. Do me thonë, për një sistemit socialist që këna ra, në një sistem të brisht, hajdutësh, shumë falë, pak se tash mi bjen hajdutësh me thonë, po kjo është e vërtetë. A di pse të është hajdutësh, se 830 milion ka kushtu Ferronikeli. Ne, taksa pagues baballar tonë e kanë ndërtu qatë Ferronikelin. Do me thonë, se dita shamnin e kryetarit që kanë atë. E shit për 30 milion euro, i bo, ti shoqe ose gazetar, se jo gazetar, i moderator, e shit për 30 milion euro vetëm se kanë shku 5 milion në xhep dikujt tjetër, ose pse kanë shku 1 milion aty kanë shit për hekur fabrikën. Është vendi më i pasur në Evropë, vjem njerëz më të varfër në Evropë. Do me thonë, nuk e meritojnë të opozita për me udhëhet gjeneratat e bashkëve. Nuk më intereson mua e haqërshia, ta si haqërshia, ato zotëri. Mu nuk më intereson, mu më intereson për shembull jeta. Do me thonë si për rryma, nëse ti nuk e prodhon e blen ki me pagu ma shtrejt. Gasi, një dytën gasi, çka do të thotë ke gasi? Harroja farë punë, nuk ka gas amerikan, nuk ka kërkush kundër Amerikës, Amerika ka ndihmu ty me 13.000.